Ju përshëndes të gjithë miqtë të RTS Sport, drejt për së drejti, Garnigo Dovana, qytet të Durrësit, luhet Teuta, Vllaznia për javën e 5 të Abisinet Superiore. Vetëm pak vite më parë, dy skuadra cilat ndaheshin vetëm me gola varazhe, ndani titullin kampion, Teuta e Bërdariqit, Teuta e Martinit dhe Vllaznia e Bërdariqit, dhe ja ku janë sot prapë përballë njëri tjetrit, edhe pse do ta kenë shumë vështirë për të përsëritur atë sezon të para tre viteve. Presidenti i Teutës, Hasan Belliu, po ashtu dhe një njohje e vjetër që rishfaqet, nëse mund ta themi kështu, në tribunat, pasi ka drejtuar për vite me radhë, jo vetëm Teutën, por edhe shumë klube tjera, Partizani, Vllaznia, Hasan Lika, prej pak ditësh në Shqipëri, vetëm që është larguar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do t'ju njohim me formacionet e dyja skuadrave, skuadra Teutës pa Markun, me Nasër në stol, rreshton Tafas në port, Kotobelli, Jazgji dhe Beqja që të rriqet treshën e mbrojtjes, Vila dhe Loci luaj në qëndër, nga krahët Ardit Peposhi dhe Arsit Kryja, ishi Vllaznis, Peposhi, Ergjus Peposhi dhe Arifi mbështesin Preknicajn që luaj nga minuta e parë në majën e Solmit. Vllaznia me të njëjtin formacion ashtu si kundër Eknatias në mes javë të mërkurën, luan me Qarri, Gurishta, Stojanovic, Juriç dhe Jago, Qato, Krymi dhe Alivoda, Mala, Balaj dhe konfirmohet Delaj pas performancës pozitive që bëri, pavarësisht faktit që Dodaj është rikthyer të jetë i disponueshëm pas kartonit kuq që mori kundër Skënderbeut. Gjithçka duket gati për të filluar, Olcit Ferata isha që vendos drejtësi, teksa Thomas Bërdariç shkon të shtrëngojë dorën. Një shkodrani si Edi Martini. Olcit Ferataj, pak ditë më parë, drejtoj derbi Partizani, Dinamo, një nga ndeshët më spektakolare deri tani të këti kampionati. Gjithçka duket gati për të njësur, është Olcion Yzeiraj, ndjes arbitri, lapsus. Olcion Yzeiraj. Shumë fat Teutës, shumë fat Vllaznis, si luan të top të parë, në Niko Dovana e ka shkilmuar prapa Bale dhe më pas Stojanovic, ndërkohë që Juriç që kanë nxjerr jashtë vijën sensore. Shumë kurioz për të parë Vllaznin, se do të bëjë tjetër performancë kundër Eknatias, që arriti të fitonte sot përballë Bylisit në shifrat 4-0. Duke qenë për momentin në krye. Tirana Elbasani, Dinamo Skënderbeu, Laçi Partizani, takimet e ditës së nesërme për të mbyllur javën e 5. Antonio Delaj ka humbur ekuilibrin vetë, Alivoda përpiqet, është Kryja. Viti 2 tek Teuta pasi largua nga Vllaznia, Arsit Kryja. Skuadra që fillimin e ka patur të mbarë këtë vit. Nëse mund ta themi, skuadra e Teutës, edhe pse ka marrë, le të themi, gjysmat e pikëve, ka 2 fitore, 2 barazime, po janë 6 pikë në fund të fundit. Arifi është mbyllur, është penguar atje. Krymi ka ndërprerë, Mala, e Sat Mala, topin që është devijuar. Juriç. Topi kthyer prapa tek Qarri. Shumë rëndësishëm për skuadrën e Vllaznisë Gurishtës, edhe pse është dërguar Smaili. Akaj. Boshnjaku. Vllaznia që është në pritje të Grudës pas ndryrjes në Menisk, ky është Thomas Bërdariç. Besoj edhe 3 javë të tjera do të mungoj Gruda, e cili ishi pranishëm ka udhëtuar me skuadrën, një ishi Teutës, dhe aktualisht i Vllaznis bëri sezonin më të mirë të karierës tij vjet tek skuadra shkodrane, dhe treguan dhe golat e shënuar. Thomas Bërdariç, i cili e njeh vërtet mjaft mirë këtë ambient, Vllaznin, një shkodrën. Projekt shumë ambicioz, ishte një nga skuadrat më të forta, por nuk mundi dot vetëm me gole varazh në vitin 2021. Që të fitonte, fitoi Teuta.
Stojanović. Kemi të mundësit mirë për Male, brënda zonës. E hapë Qato në kraun e djath. Krosi brënda zonës me kokë, nuk arrido Delaj. Ka një sinjalizim për pozicion e shloje. Teuta cili nisi me fitoren 2-1 me Bylisin këtë stadium, pastaj u mund pashënuar asnjë gol, 3-0 nga Elbasani, 0-2 nga Partizani këtu dhe mundi Skënderbeun në shifrat 2-3. Edhe duke qenë disa avantazh për mbysë gjithçka. Do të ketë dy ndeshje në shtëpi sepse pas Vllaznisë do të presë edhe Dinamo në stadium. Topi ka dalë jashtë vijës nësore. Ende duhet pak kohë për të kuptuar, do shta se si do jatë djenë këto minutat para. Mi gjithë dhe, vërtet, shikoni pak tifoz për balë, por tribuna qëndrore është e mbushur plotë për plotë, edhe nuk mungoj tifozët shkodranë. Jo vetëm ata dursak. Që largohet nga Jasgji. Nisë loja nga këmbët e portierit. Ripën e nga vjansore. E shojmë fokusuar dhe numër 29, Jago, mbrojtësi Kraut Majt, i skuadrës së Vllaznisë. Shëtë të zbitet shpejta një tali vodës. Edhe njërë të tërë, Mala. Ndëryrje e parë regullë, thotë Holtjoni Zeiraj, Ilir Tartaraj dhe Endri Mehmetaj. Olcit Ferata është në dhomën e varit, ndërsa Kristik Ciapi asistent var. Duket më tepër në kontakt me topin skuadra shkodrane këto minutat para. Ka këtyrë pas të kë portiri Tafas. Mërët i portën e Kuksit, se zbriti i ka dërri më poshtë. Dhe është absolutisht që portiri që meriton tjetë në Super League, për gjithë paraqitjet e tia. Loci. I ardhën Merkaton e Dimrit, tek skuadra e Utës, madje me një deputim ëndrash, me dy gola shënuar në një sfidë kundër Tiranës, mos gaboj. Në të stadium. Dikur ishte në planet e Vllaznisë në vitin që para një viti, pra në sezonin që në sezonin e kaluar. Jago përpiqet Bala, faulli është i Jasgji, është mbështetur mbi Bekim Balajin. Fokusuar stoli i Vllaznisë. Do t'i dënimi. Tek topi është Jago.
kërsoja ime të majtën. Ka dalë Tafa, ka grushtuar. Ishte mjaft e vështirë për të goditur trajektoren. Rivën e mbetuar, e gjatë, drejt Pekin Balajt, përpiqet edhe Juric atje, Kotobelli, mbrin ai tek topi. Rivën e ka vjen sore. Edhe njërë Vlasia me këtë goditje dhe pritja e Tafasit, sa shpejt dhe sa bukur, dalin me... Me shumë shpejtësi për para, shieni. Qato. Arritë realizon dhe një nga golet më të bukur për skuadrën e Vllaznisë, kundër e Gnatjas. Në një nga ndeshjet më të mira që ka bërë Vllaznia. Pra golit të dytë personal. Krosi. Me koka, mbi traun e portës, edhe njërë tjetër e rezikshme skuadra shkodrane. E ka nisur mirë, 9 minuta lojë. Duke si është në vazhden e lojrave të mirë, skuadra shkodrane të paktën. Kjo duke të pamjet parë. Edhe në takimin e sotëm, Stojanovic, Mala me kokë, përpikjit atje Delaj, Beqa. Ndërryrë më pas Kotobelli, përvënd një stopin për para me kokë Juric. Mund të përfitoj e Arifi ka rëshqitur. Nuk arin do të vjoj më te Ergis Arifi. Ergis Arifi që shënoi në moshën 16 vjeçare golin e tij të parë me skuadrën e Teutës në kampionatin e kaluar. Kryja. Edhe një kryja kombinon me Locin, ka ndryrë Juric. I bukur ky top i Emiliano Viles, megjithatë nuk është devijuar nga askush, vetëm rivënia nga viafundore, edhe pse Emiliano Vila ka një pretendim për Olcion Yüzeyiran, që gjithsesi është i bindur se Riven e takon portierit Çarri. Delaja, shikoj çfarë shkëputje e ndjek Beqja, çfarë rikuperimi. Edhe pse u duk sikur e humbi kundërshtarin në moment, ndërkohë Delaja ka fituar topin edhe një herë tjetër në duel trup-trup. Delaja brenda zonës. Antonio Delaja përsëri godet dhe Qato me të majtën. Bllokohet më pas Delaja edhe një herë tjetër. Ngulmuese Vllaznia. Ka një lojtar dëmtuar, largohet topi jashtë, vije sensore, nuk është dakord as pak Tomas Bërdari, që duhet kështë e vazhduar lojën, Jago. Nuk është e dakord të Bërdari. Edhe një tjetër do të nisë loja tani nga vijën sore, topi do të rikthehet skuadrës Vllaznisë sepse Dela ishte ai, Jago ishte ai që nxori jashtë. Por ishte një aksion shumë interesant dhe Antonio Dela i po fiton gjithmonë më tepër besimin e trajnerit dhe këtu do të lindë ai
ai balotazhi i përjafshëm Dodaj apo Delaj. Delaj mbushë 21 vjeç natën 6, ndërkohë që Dodaj është akoma më i vogël, është 19 vjeç, Kevin Dodaj. Lojtari i ekipit Shpresave. Edhe ai talent i jashtëzakonshëm. Janë të dy elementë vërtet shumë të rëndësishme tek skuadra e Vllaznisë, që po marrin besim ditë pas dite dhe do kthehen në lojtar të rëndësishëm për këtë skuadër. Imagjino që është Gruda jashtë, hipotetikisht Mala Gruda Balaj mund të jetë trio e sulmit. Por janë dhe ta dy elementë për atë pozicion. Teksa topi rifitohet nga Dursakët, në gjoks Preknicaj, Peposhi. Çon topin në krahun e Majtek Ardit Peposhi, janë dy Peposhi. Brenda zonës me kok largon Juric, insiston te Uta tani aksioni pari rrezikshëm i tyre brenda zonës me kok Stojanović. Provon Peposhi potente godinë e tij, por e pasakt, madje rivënie ansore. Është më mirë për Teutën sepse mund të mbetet aty. Rivënia ansore. Pra rritur të presë qarri këtë goditë të befasishme. Nërgis Arifi. Imaginur Arifi është 17 vjeç. Një nërë do të mbush 18, është në lojtarët më tri që ka kampenatu jynë. Juric. Livënia Sore. Kruja. Loci. Beqa. Sakrifikohet një pozicion, jo se nuk i ta bëj, por ndoshta është më i mirë në mesin e fushës, atje ku ka një prezencë më të ndjeshme. Shkoni të top të mrekullueshëm që del përpara për Peposhin Iago. Ka rritur ta mbyll. Por nuk e largon siç duhet. Ardit Peposhi ndërkohë. Loci provon të luajë shpejt Teuta. Kruja. Finte. Beqa. Jasgji. Spostohet Loa në krahun e majt, ku përpiqet Peposhi, është ngritur gurishta del fitues. Sulmi dytë më mirë i Vllaznisë me 6 gole të shnuar, 10 ka shkuar Ignatia, fal 4 goleve ka shnuar sot, sepse dhe Ignatia në kuotën e 6 goleve të shnuar. Në kuotën e Uta me 5, pra një gol më pak se sa Vllaznia ka shnuar. Por në këto 4 javë para ka treguar që nër kur shënon, arrin të fitoj. Vllaznia në korç u mund, Teuta në korç fitoj. Teuta u mund nga Partizanin, ndërsa Vllaznia mundi Partizanin. Pra, janë disa rezultate. Por për kuptuar më mirë formën e të dyja skuadrave, në të javë të pestë, është do të shërbej këtë takim. Juric, një shqetësimin e Peposhit, prapa, qarri, dhe të rëtë alergoj jashtë vijës sensore, vuan pak presionin e Dursakve, Vllaznia. Kruja, Balaj, prekja fundit, nuk është dakord Edi Martini,
antar të Teutës tonë që ka prekur Bekim Bala i fundit. Vila. Stojanović. Beki Balaj, merë mirë topin e ndjek Beqa, gjithje Balaj, përstimi për Oli Vodën, e satë Bala në kraun e djathë. Arin Tarkoj të kështu la 2, Delaj, është i lirë me kokë dhe realizon Vlasnia! Njaft i bukur goli, 1-0 u dhe një Shkodranët, për kjo ishte një gol vërtet, i mrekullueshëm, aksion fantastik i Shkodranëve, cilët realizojnë me Sat Malën. Kombinime perfekte, por dhe një gjakftotësie jashtëzakonshme e 20 vjeçari Delaj dha një asist në një pozicion ku ndoshta do të tundoi pa fund për ta çuar vetë topin rrjet, por gjetje Sat Malën. Udheq Vllaznia, goli i dytë për Malën, i dytë i radhazi. Pasatime. Shikori Qaton me këtë cross. Delaj, njaft bukur në qendër dhe Sat Mala. Shumë i kënaqur për Daric. Ka marrë avantazhin skuadra shkodrane tani, udhëq 0-1 në Niko Dovana. Jago, e Sat Mala. Qato. Klinti Qato, provo me të djathën. Kanë kërkuar një faul. Goditja e Qatos fiton duar ndrokitet dhe publikut. Edhe ndesha ku të Reknatjas nisi me një gol të Malës. Kampionat Teuta në shtëpi për Vllaznisë nuk fiton prej marsit të vitit 2021. Fiton dhe 1-0 Niko Dovana me golin e Devi Bregut. Ishte viti i titullit kampion. Që prej asaj, që prati marsit 2021-shit nuk ka fituar asnjë ndeshje tjetër në shtëpi në kampionat. Mala dhe njërë tjetër. Pak i fort topi. Beqa. Topi që largohet drejt Preknicajt. Edhe këj një Shkodran që luan në radhët e Teutës. Luan dhe tek Lushnja. Ishte 2 vjeç. Katër gola shënoi vitin e kaluar me Lushnjën 33 ndeshje. Është tash kalitur në Shkodër. Kristian Preknicaj. Lëvizje mjaft e bukur e Emiliano Vilës përpara. E kërkon te tjetër zonë topin. Ieri pas shpinës. Kontrollon në Qarri. Ali Voda. Në këto momente që flasim, 10 pik Egnatia, 10 pik Vllaznia.
një në krye të klasifikimit. Tirana Elbasani nesër, Laçi Partizani dhe Dinamo Skënderbeu. Kotobelli. Peqa. Kruja. Me njerë dy lojtarë pranë tij dhe Jago dhe Delaj. Detyrohet ja zgjidhë topin prapa tek Tafa. Me Kok Stojanovic. Ja zgjidhë, ka dalë topi jashtë, ka bënë skuadrat e UT-s. Edhe njerë momenti golit. E Sat Mala, që topin rrjetë. Kruja. Një fokusuar qarë, minuta 25. Topi gjatë për para. Ndërpret një qka Loci. Prekinicaj. Ali Voda. Qato. Matias Loci. Kruja, pasimi për Peposhin, Bylljago, mjaft mirë. Delaj, Krymi. Në mesin e fushës ka një ndryrje të pa regull nga Preknicaj. E pa regull ndryrja. Faul dhe topi i takon skuadrës së Vllaznis. Dhe gjithë skuadrat e UT-s të rrequr pas tani për këtë goditë e dënimit skuadrës së Vllaznis, pak më mbrapa topi, para se të kryet dhe para se të vijë topi në lojë. Largohet Gurishta Mala, tani do ta çojë topin gjatë. Kërkohet Bekim Balaj, ka një faull shkaktuar nga sulmuesi i Vllaznis. Minuta 28, udhëheq Vllaznia 0-1 me golin e Sat Malës, autori dy golave në këtë kampionat, tre ka Bekim Bala. Ka shënuar Qato, Alivoda, golat e tjerë.
një mesfush apo një skuadër që duket se nuk ka nevojë për emra të tjerë, por imagjinosh janë jashtë Karimanović që ka pasluetur me Erzenin, Deliu gjithashtu. Ndërkohë shikoni Malen, gabon Sat Malaj, edhe njëri tjetër i vjen topin këmbë. Jago. Gjithi Jago me të majtën përpundon jashtë. Ardi Deliu, Karimanović apo dhe Gruda i shtojnë kësaj skuadre. Që duket se është në harmoni në këtë fillim kampionati. Juric, Ali Voda. Kotobelli. Stojanović, del fitues. Krymi. Do të dalë portieri Tafa me këmbë, largon fort topi për para, nuk shfrytëzon dot asnjë nga lojtarët. Satmala, Gurishta. Ali Voda. Pros për da zonës, nuk arrin do të Delaj, më pas Jago, arrin të krosoj, provon në Satmala, mbrin të këtopi, por e ka të bështit gjej 4 këndëshin e portës. Duar troket nga stoli ti, Tomas Bërdaric, duhet tjeti knaqur me rjetëshmërin e lojës që ka skuadra ti. Foul. Kotobelli. Stojanović. Durin atje Gurishta me kokë. Qato. Është java 5 të kampionatit. Skuadrat nuk është se kanë patur shumë ditë në dispozicion për përgatitur këtë javë, sepse u luaj të mërkurën dhe tenten, ndërsa e djela dhe hëna do të sjell javën e pestë, që kanë pasur pak ditë në dispozicion. Dhe u të fitoj në Korçë, ndërsa Vllaznia fitoj me Ignatian. Topi Vilës, mjaft bukur me finte, por ngjet në trafik. Gurishta. Mala, Gurishta edhe një herë tjetër. Shkoi të dalë shpejt në krahun e djathtë për Esat Malën.
Gjithje Mala afrohet Peposhi, ky top i qendër dhe nuk mbrin bala sepse Tafas bllokon gjithçka. Atëre kur duaj. Mjaft e rrjesh për Vllaznia edhe në aksionet shpejta. Do tregohet shumë kujdes te Uta kur mbet topin. Gurishta, Stojanović. Pra Livodon topi. I tja Livoda, ndërin Jasgji. Livanian Sore. Tërkoj që bje një shi i imët i leht në Durrës në këto momente. Shpreson që ndroj kështu për të mos ndikuar në teren, pra dhe të vështisoj mbrabajtën këti takimi shumë bukur për momentin. Lërguar Loci. Kruja. Peposhi. Edhe një tjetër, Arifi. Ardit Peposhi. Për Emiliano Vilën që mbrin me kokë. Përvendon jashtë tentativa Emiliano Vilës. Në stol është Demirçani për skuadrën e Teutës, përse takon atyre që mund të jenë opsione Mucho Boçi, Salena Sër, Antonio Marku. Ndërkohë skuadra Vllaznis me Sticalën, me Diçoba, Dodaj. Dhe problemet e shumë lojtarë tri që janë në stol. Ka mbetur dëmtuar Preknicaj. Topi takon Vllaznis. Nuk është dakord shumë Jasgji, megjithatë vendimin e ka marrë tani Olçon Yzeiraj. Preknica ka mbetur dëmtuar, ja dhe tifozeria edhe pse me pak pjestar, por që janë prezent. Kësa ky është stoli Teutës. Topi për para, drejt në sytë ka i kontakt, ka i përqafim, por është faul në sulm. Do të gjetë Juric. Minuta që mbyllet pjesa e parë. Udhëheq Vllaznia. Preknica, Gurishta. E ka larguar topin, rivet nga Vian Sore. Kontrollon pa probleme Qarri.
Do të vërtopin Lojçari. Jago. Gabojnë vëndasit, teksa Gurishta ka fituar topin dhe provon të zbres për para. Afrohet Peposhi, Qato, Gurishta. Kishte një opcion Jagon, lirë, e këtë prapa të portieri Qarri, vjen Jago dhe njërë tjetër. Provon këtë verkalizim të bukur, teksa ndalë topin Alivoda, ka shërbyer Delajn, Antonio Delaj, shpozdon bukur, Delaj, goditja, shkon të drejt portës, ka larguar jas gji, godit e ka këndi, Antonio Delaj. I shpejt, i paparashikueshëm lëvizjet e tij, e vuan Beqa, e vuajt edhe Xhemajli në pjesën e parë në Shkodër. Ndeshën e kaluar, afrohet Jago tani për të kërsuar me të majtën, në këtë godit nga këndi për skuadrën e Vllaznisë. Krosin e Jagos. Edhe njërë tjetër Vaznia. Tjetër top që largohet nga zona e Satmala. Sak topin e djath. Jago. Nxjerr tek e majta ti me kros. Tafa. Zgjat duart lartë, kontrolon. Balej. Rivën jansore, i takon Vllaznisë, ka prit kur Arsit Krye për erë të fundit, 4 minutat e fundit, kësa e pjeset parë, mu dhe që Vllaznia dhe po thuaj se nuk ka vënë asnjë rrezik këtë avantaj, ma dje ka shkuar shumë afër dhe golit dytë. Balej. Qato. Gurishta. Qato. Krymi me kokë. Ali Voda. Ishte Satmala. Jasgji me kokë. Ka patur një pozicion të parregullt. Arrin të largoj topin Jasgji. Qato.
çar kalimi i Esat Malës. Pasimin i qendër ka larguar Jazgji. Shumë shpejt e rrjedhshme loja Vllaznisë. Kryja. Do t'jetë dënimi. Krosi Esat Malës, me kokë, me Sajrëmuja dhe goditja. Përfundon jashtë me sa duket Delaj për erë fundit. Dhe të vërtet e çuditshme që ose Delaj ka goditur kaq keq, ta shohin të përsëritur. Delaj për erë fundit edhe pse lojtari i Teutës Çaj që e ka larguar topin, duke përplasur në këmbët e Delajt, ka mbritur përpara. Edhe një shikoni një momentin, nuk arrit do Dela, kishte një super shans kuadra e Vllaznisë. Minuta e fundit po lutet kësaj pjese të parë. Sens unik. Si lartë tani, është Juric me kokë. Beqa. Ali Voda me këtë goditje pret Tafa i vëmëndshëm të kështu dhe parë. Nxiton skuadrat e Teutës nëse mund të ketë shansi për aksionin e fundit. Peposhi. Ka ndryrë Gurishta. Mes Gurishtës dhe Jagos, Peposhi ka patur mjaft vështirë. Të gjithë dhomat e zhveshjes. Udhej Vllaznia me merit 0-1 në këtë pjesë të parë. E nisi mirë që nga fillimi dhe arriti të realizonte një gol me Esat Malën, aksion shumë i bukur. Krijoi dhe aksionet të tjera të ngjashme. E pati mjaft të vështirë të imponojë skuadra drusake. U afrua tek porta pa pas shumë forcë, duke mos e vënë asnjëherë në rrezik, le të themi, qarrin që u godit vetëm nga Arifi në një moment. Por ishte një pritje që erdhi pa problem për portierin e Vllaznisë. 0-1 pjesa e parë, Niko Dovana, linja kalon regjistë dhe më pas për të rikthyer me pjesën e dytë sepse mbart shumë interes. Ndërsa skuadra Edi Martini do të duhet të reagoj pak në pjesën e dytë për të provuar dhe për të ndryshuar, për të luajtur shanset e saj mbi të gjitha. Pas pak. Jemi rikthyer përsëri drejt përse drejti me Niko Dovanën. Teuta Vllaznia zhvilluan një pjesë të parë me shtyrë me Vllaznin që arriti të shnonte vetëm një gol me Esat Malën, por luajti vërtet shumë mirë. Skuadra e Teutës e cila do të provojë të ndryshojë diçka në formacion. Edi Martini ndoshta ka qenë pak kënaqur me paraqitjen e skuadrës së tij. Dhe me njerë dy futbolistë, Rok Toma dhe Salena Sërra. Ka qenë nuk është tërvitur normalisht pas një fshjecimi që pati në ndeshën me Skënderbeun, por do tjetë gati tani. Është larguar Preknicaj nga fusha e lojës. Gjithashtu dhe Peposhin, mos gaboj. Edhe Peposhi. Salena Sër ka ndryshuar diçka për para.
Ergys Peposhi. Skuadra Teutës e cila do të vijojë të luajë tani me portierin Tafa. Ka filluar pjesa e dytë. Beqa Jazhi, Kotobelli, Kruja dhe Ardit Peposhi nga krahët, Loci Vila në qendër. Ndërkohë që Arifi, Saleh Nasër dhe në majën e sulmit është Rok Toma. Vitinja 2004, ende 20 vjeç do të mbush 21 në shkurt. Tjetër sulmues i ri, tjetër lojtar i ri në radhën e Teutës. Saleh Nasër. Liveni nga vjenësore. Ka një shqetësim për Arifin. Shikoni sa keq. Shtrëzuar qato dhe me trupi ka blokuar këmbën. Urojë mos ketë probleme. Kesh një dhimbje momentit. Ky është Toma. Dhe nga tribura qendrore i pranishëm përveç presidentit Asambelliu është edhe ish trajneri i Teutës Hasan Lika. Edhe njërë goli e satë malës. Thetë topi prapa. Arifi ka dalë jashtë, por nuk duhet një shqetësim serios. Pra mund të vazhdoj lojë normalisht për pak, do t'hy Kotobelli. Topi prapa. Turishta me kokë. Poshi. Mjaftir Qato, Kip Qato. Dërgua nga Laçi. Ka probleme për Arifi. Ndjen dhime në gjuhë, Ergis Arifi. Kjo mund jetë një tjetër shqetësim shumë i rëndësishëm. Vën gati zëvendësimin. Edi Martini, Ergis Arifi nuk ja del dot. Ndjen dhime në gjurin e majtë. Urojmë mos jetë diçka serioze për të. Renaldo Torraj do të bëhet gati. Skuadër me emra shumë të rinj. Ajo Teutës. Uzimet që merë tani Torraj. Largohet Arifi, këtë për tardu keqë. 20 vjeç Torraj, nësha 3 që luan me skuadën e Teutës për të kampenat. Do të bëhet gati pas pak. Qari.
është momenti i zëvendësimit tani. Ronaldo Torraj ka qenë pjesë e Tottenham, pjesë U19-s së Shqipërisë në kohën ku drejtohej nga Armando Cungu, hyn në fushën e lojës. Juric. Mala, ka ulur për bekim Balajn. Zbritje shpejt dhe rrezikshme skuadrës së Vllaznisë tani, vertikalizimi për Esat Malën në fundore. Delaj, i thia Antonio Delaj, shpejt në lëvizjen e topit, ky cross tani vjen si lëvizimi për një pozicion në shlojet e Esat Malës në momentin e vertikalizimit të balës. Nassar. Peposhi. Ugarino Vaznia. Peposhi. Torraj. Të tre lojtarët e repartit të avancuar, sulmuesit dhe ata që mbështetin sulmuesin janë ndryshuar te kuadra e Teutës. Sa i mos u arrit nga smoj diçka Torraj, Toma dhe Nasër në këtë pjesë të dytë. Pa sigurisht shqetësimi është i madh për Ergis Arifin. Shtrohet ekzaminimeve për të kuptuar më mirë se për çfarë bëhet fjalë në gjyrën e tij të majtë. Edhe një herë pozicioni pa rregull i Esat Malës. Kontrollon topin në portierin Tafa. Beqa. Toma. Juventus Teuta, Ronaldo Torraj me moshatarët e Tottenhamit, më pas Derby County, sezonin e kaluar në me 21 vjeçarët e Burnley-t. Vertikalizimi mjaft mirë për Nasser dhe u mbet një super shans më të mirë deri tani Teuta. Pranë golit barazimit. Pozicioni duhet i rregullt dhe Saleh Nasër nuk shënon dot egjiptiani. Shihni. Edhe Qarri ka bërë pamundur për t'ia bllokuar sa më shumë hapësirën. Sulmuesi Rok Toma. Futbollisti i cili është formuar tek skuadra Albino Lefes në Serica. Ka qenë ai pjesë e kombëtarës e 19 vjeçarit të Shqipërisë. 23-shin. Delaj. Si Delaj. Gjengo goditje, ka ndalur Tafa. Goditje dobët e Delaj në jetë e rezikshme. Ka levizja që bënë. Në tjetë me shumë mundësit dhe apsira dhe për Dodaj sot. Në tjetë
kryer pas pezullimit në lojë kundër Ignatias. Toma. Je Toma. Kjo goditje e tij që ndalet nga qarri. Nuk ishte shumë e fortë, kërkoi jo me force portën, por me saktësi. Është pak më lart. Mund të ishte më problematike për portierin qarri. Diçka më ndryshe te Uta është më është dërvillet më shpejt në këtë pjesë të dytë. 10 minuta në kjo pjesë. Kros në kroj majt. Sa vrapon në Loci. Belli. Toma. Cross për Nazonës me Kokte, vjen gol i barazimit. Nasër. Barazon Teuta. Përmbahet Edi Martini, por jo tribuna qendrore. Insistoi, ngulmoi pafund në këtë fillim të kësaj pjese dhe dukej skuadra e Teutës arrin të realizojë mjaft bukur. Duhet ishte titullar sot për shkak të një shqetësimi që pati pas ndeshjes me Teutën, nuk ishte stërvitur siç duhet dhe arrin që të gjejë golin. Toraj, Toma dhe Nasër. Të tre hynë në këtë pjesë të dytë dhe sjellin ndryshimin tek skuadra e Teutës. 1-1 rezultati. Peposhi. Toraj, ndryrje pa rregullt e Kinti Qatos. Për Salen Nasër topi. Goli i parë që shton me skuadrën e Teutës. Vjen nga kampionati egjiptian. Për topi loj, portieri qarri. Kemi të bëjmë këtë rivënje nga godite nga këndi. Shkuadrën e Vllaznisë. Sat Mala do të kërsoj. Krymi, Stojanovic, Balaj, janë tek zona, Gurishta gjithashtu edhe Juric, del kontrollon pa probleme Tafa. Dalit të gjitha të sigurta të sakta në këtë ndeshje të sotme. Beqa. Toma, Rok Toma, del fitues. Sulmuesi i Teutës nuk ka faull, vjen lojën. Yzeiraj, Balaj, ritmi lart tani, por është zgjuar Teuta pas një pjese të parë, thuajse në gjumë. Ka nisur ndryshe pjesën e dytë. Dodaj dhe Sala bëhen gati tek skuadra e Vllaznisë. Delaj besoj do të jetë zëvendësimi për Dodajin, do të shohim Sala. Do të për një ndryshim në mesin e fushës, siç ndodhi edhe kundër Ignatias. Shohim dhe momenti ku Toma pretendoi për një faull. Ashtu edhe Jago mund të ketë
Kevin Dodaj, Duart Trokitet, Antonio Delaj. Duart Trokasi, tifozët e Vllaznisë, dy paraqitjet mira si titullar, si kundër Granatës, ashtu dhe kundër Teutës. Largohet Alivoda. Largohet Alivoda, tani mund t'hyjë Sala. Në dy zëvendësime, Tomas Bërdariç. Mban Stojanović. Jashtë e goditje. Sorek, Kryja. Juric. Para Nasër, Juric në vështirësi, Sale Nasër, egjiptiani dhe njërë tjetër, luftarak me zbyqin në mërëzër të Vllaznisë. Dodaj. Jazgji, ka një karton të verë, faullë në dëmë të Bekim Balajt, Artani Jazgji. Në shkot me të verë. Po i pari kartoni verë këtë takimi. Duel shumë i fort, shumë fizik, me Balajt dhe Jazgjis. Autori tre golave. Për shënuesin më të mirë të kampionatit kaluar. Për Sale Nasër, është i vetëm tani, Sale Nasër, si gjithë Sale Nasër, shtyllë jashtë dhe pabesueshme, Sale Nasër, nuk bëri goditë të pastër, nuk u koordinua si duhet, sepse rëshqiti në atë moment, goditi shtyllën, portieri në një rënan, topi në anën tjetër, por prapë se prapë nuk mundi do të shihen në një tjetër, Toraj, pozicioni rregullt. Devimi që sjell të situatë një kundër një. Dhe pa besueshme çfarë humbet Teuta për të marrë avantazhin, nuk fiton që nga marsi viti 2021, viti titullit kampion përball Vllaznisë në stadiumin e saj Teuta. Dodaj. Megjithatë pjesa e dytë po flet për ta, po flet për skuadrën e Edi Martinit. Ndryshe nga pjesa e parë, si tham sens unik. Dora për Torraj, nuk është dakord Edi Martini do të marr kartonin e verdh. Ndoshta për justifikimin se Dora ishte në trup e ngjitur. Atë thot edhe Torraj. Se si protesta nuk justifikohet, e verdh për Edi Martinin.
është bërë interesante loja tani. Mjaft e bukur. E Satmala nga krahu i djathtë arrin të arkojë pas sakt, përfundon jashtë godit krosi i e kontrollon madje Emiliano Villa. Do t'i japi pak më tepër zjarr mesit fushës tani. Dhe është bërë shumë interesante. Dy zëvendësime, tre madje, edhe me zëvendësim detyruar me Arifin. Pak kënaqur tifozët e Vllaznisë tani me trajnerin e tyre. Shohin që po vuajn pak përballë Teutës si është zgjuar. Shikoni Toma, rok Toma goditja. Kontrollon Qarri. Por Tresha na sër, Torraj dhe Toma. Ndoshta keni vetëm pak javë që i dëgjoni. Është kryer në kërcënimi kryesor të Qarrit të Vllaznisë. Rok Toma. Ka humbur topin. E Torinon, Albino Lefen në Itali, në ekipet e moshave sigurisht. Pjesa e 19 metës në eliminatoret në një grup shumë të vështirë ku ishte Spanja dhe Belgjika. Më sa mbaj mend në atë grup në ndërtimin e Cungut. Lutit e dënimi favor të Teutës. Emiliano Villa. Arsit Kryja. Beqa. Ka ndryr Juric. Paul, Bekim Balaj, godit e dënimi. Paul i kapitenit. Në kapituar Beqa. Pjesë të dytë ka bërë dhe disa ndryshime taktike. Edi Martini. Sigurisht ka fuqizuar ndjeshëm e sfushëm e zhvendosën për parat Beqës. Shkretari adapt për atë rol dhe për qëndër në mbrojtjes. Jasqi. Nuk po del dot Vllaznia tani. Teuta ka ndryshuar totalisht sjelljen e saj. Jasgji! Ka mbetur dëmtuar, ndoshta një shtyrje më tepër, por vari nuk mund të ryzë sepse ishte jashtë zonës. Kështu që vetëm ajo që shikon Yze Iraj. Na shohim njëherë. Tani shikon që jashtë zonë dhe pastaj ato kontakte me këmbët brenda saj, por Zeira që ndoshta edhe komunikon me Olcit Ferratajn dhe Kreshnik Ciapi që janë në varë. Nuk do të ketë asgjë jashtëzakonshme. Në kohë loja ka nisur, lojtarët po pinë ujë, edhe kthehet edhe një herë tjetër Olcion Yzeiraj, nuk e lë aksionin e shpejtë të Vllaznisë. Me gjithë habin që ka Bërdarić. Ishte mjaft interesante. Edhe 20 minuta ato dyja, sidomos Teuta tani po kërkon fitoren, ju afrua goxha, godit i shtyllën me Nasër.
Ishte edhe golin e barazimit. Gruja, Beqja, Vila. Emiliano Vila është vendosur drejt qendrës. Bukur këtë top. Në krahun e djathtë është Lidio Beqja, krosi i tij me kokë. Vetëm lojtarët e Tasnisë arrin të largojnë. Totobelli. Tani do të Lloci. Edhe një ky është momenti. Kotobelli. Braba topi, tek Bafa. Torraj. Kartoni verdh për Beqen. Edhe një faull i taktik në dhëtë Salës, në mesin e fushës. Chato. Riveni Ansori, takon Teutës. Rapon Peposhi, rapon edhe Gurishta, është ai që më rrinë për para, dhe fitues Gurishta. Kjo pasiviti me CSKA-n e Sofjas në Bullgari. Do pritet. Ndërhyrje dhe ky super kalimi e Sap Malës 3 kundër 2. Mala për balën, ka mbyllur Tafa. Angelo Tafa. Mjaft i rrezikshëm. E Sap Mala me veprim të shkëlqyer në krahun e djathtë. Autori i golit avantazhi për skuadrën e Vllaznisë pjesën e parë. Dhe dënimi tani për skuadrën e Vllaznisë me forca të shumta shkon përpara. Topi lart, nuk arrin dot ta shfrytëzoj Bekim Balaj, ishte i gatshëm dhe kryja dhe Jazzhi për të ndërhyrë. Matias Lloci.
Sala. Kontrollon pa probleme. Nervozohen tifozët e Vllaznisë, ishin në qiellin e 7 gjatë pjesës parë, tani shumë nervoz, sepse ndoshta loja e skuadrës tyre nuk është aq brillante sa në pjesën e parë, dhe kjo ka një arsye, sepse Teuta ka ndryshuar totalisht këtë pjesë të dytë. Është bërë më rrezikshme, më dinamike dhe më e bukur për tu parë. Peposhi. Torraj kërkon topin, e stopon mjaft mirë, provon të kaloj, prekje topin me dorë e Gurishtës. Kotobelli. Toma me kokë për Nasër, mbron mjaft mirë Juric. Bekim Balaj, do të bëj kujdes jashtë gji, ka shkaktuar faull ndaj Bekim Balaj, kërkojnë kartonin e dytë verdhë shkodranët për jashtë gji. Do të thënë nuk janë totalisht kushtet që jeni njërë tjetër. U bë topin Vllaznia me Qaton. Prapa Stojanović. Krosi lart, kontrollon topin, mjaft mirë portieri Qarri tani, mund të provojë nisi me shpejtësi Vllaznin. Mënohet pak Jago. Qarri. E Satmala. Dodaj, një kundër një me kryen. Kevin Dodaj, një kundër një. Krymi. Dodaj. Apetlon e kërën me djata, dhe këndodhet Gurishta. Ka një pretendim të lojtarët e Vllaznisë, më shumë trajneri Bërdarit, se sa lojtarët, në fakt, me syt nga arbitri 4-të, jo lojnë Olcion Uzeiraj. E vënd topi loj, portieri Tafa. E një nërvëzohet Edi Martini. Kartoni verde dhe për Tomas Bërdarit, për atë reagi, për atë protest. Në dy trajnerët me kartonat verdh për protesta. Edhe njëherë pamjet. Më të gati Matuti, në sulmues. Garu së fundmi tek skuadra Vllaznisë, topi ka dalë, ka mbërritur mjaft mirë jashtë gji. Edhe një momenti. Ishte mbajtja pretendimi që kanë shkodranët. Që bëjnë gati dy lëvizje. Bajrami dhe me shumë mundësi Matuti. Beqa për Nasër. Saleh Nasër. I thjesht Saleh Nasër kërkon hapësirë. Ka faull, në ndryrje pa rregull faulli i Matias Llocit. Loj mjaft e bukur e shpejt. E Sang Matuti.
momenti për 2 zëvendësime tani tek skuadra e Vllaznis. 2 ka kryer më përpara. Shumë se është tani momenti e zëvendësimit apo jo? Loja është ndalur. Tani janë gati tabelat elektronike për zëvendësimet. Ishte gati Vllaznia? Jo, tani është momenti. Largohet Juric. Largohet Juric me Los Bajrami në vendin e tij. Largohet edhe Qato. I duar të rëgjitur Qato, ka fituar zemrat e tifozërisë shkodrane me njerë. Neshe pozitive e tia. Neshe e parë për Matuti. I përvuar në takimet miqësore. Vllaznia ka kryer. 21 vjeç, Matuti nga Gaboni. Livrin Ansori takon në Vllaznis. Matuti që luante në ligën e parë algjeriane. E poshi, ndryra Gurishtës, kartoni verë për këtë faul, në shkohet Erdenis Gurishta. Nërko që Edi Martini do të edhe dhe Mucho Boçin tani. Skuadra Vllaznisë të tërhequr prapa. Kruja. Krosi i është i fortë, i devijuar me kokë Jago. Vrapon dhe provon të bëjë përpara tani. Kërkohet Matuti. Mala, shkoi sa bukur 2 kundër 1, Matuti është i lirë, porta bosh godet. Realizon Matuti. Vllaznia në avantazh, minuta 84. Kundër sulmi, vrasës i shkodranëve me Matuti që deputon me gol vetëm pak minuta. Matuti. Mala. Një gol, një asist. Në një pjesë të dytë që e pa Vllaznin të vuante pa fund përballë Teutës. Këndosht atere kur besoj se mund të dilte ndëshkohet në përmjet të ti kundër sulmi. Janë minutat e para të Matuti. Fiton duelin me Kok, me Koto Belli dhe më pas Mala që e gjendë të lirë. Ndërko që a i pasin zjerë komplet jashtë lojë dhe portierin Angelo Stafas. Festa e Tomas Bërdari, që Vllaznia u dhe që 1-2, rikthehet jetë për sëri bashkërësuse me Ignatin tani. Kur mbeten edhe 5 minuta plus shtesën e Sang Matuti. Në shkëta shonë në varë, Yzeiraj. Të shëmë për çfarë bëhet fjalë. Ndoshta për prekje topit me dorë.
Ndoshta për prekje tonë me dorë do ta shohim të përsëritur njëri tjetrin. Aty është duke parë Yuzeiraj. Ky është momenti. Prekje tonë me dorë. Nuk vlen goli Matutis. Është ai që mundot t'ja shpjegoj edhe kapitenit. Ky është momenti. Matuti. Barazim 1-1, nuk vlen ky gol për atë prekje topit me dorë të Matuti. Në dhomën e varit, Ferataj dhe Ciapi, cilët kanë thritur Yuzeirajin. Largohet Peposhi. Në vendin e tij Muço Boçi. Kruja. Balaj. Ka mbyllur Kotobelli. Provon me njerë topin e gjatë për para. Stojanovic. Faul në dëndë të Sit Salës. Matias Loci. Krosi lart drejt Salenasër, ka grishtuar qarri, ka faul. Goditje dënimi në favor të Vllaznisë tani, da krye portieri. I Shkodranëve. Edhe një krosi Milanovilës. Salenasër. Kartoni verë për Ideal Lekiqin. Toraj. Mjaft mirë përdorimin e topit. Toraj, shpejt, Beqa. Salenasër, shohim egjiptianin në krahun e majt me këtë kros brenda zonës. Toraj, kthesa, nuk koordinohet. Ishte vërtet një veprim mjaft i bukur dhe aksion i rrjedhshëm i iniciuar pikërisht prej Torajt. Muço Boçi. Jasgji. Këto paqë thjeshta për paksa nuk e humbën. Gurishta. Ka dalë topi është vijë sensore. I takon skuadrës dursake. Toraj. Toma. Beqa. Edhe njerë Toraj. Krositi, brenda zonës, i larguar nga Melos Bajrami, më pas Sala, tek Dodaj. Toma. Vila. Bukur edhe njerë edhe Rok Toma. Riveli nga vjansore. Bëmi gati për të pusuar minutat shtes. Këtu në Niko Dovana këtë ndeshje që luet me shumë ritëm. 5 minuta. Rok Toma. Krositi. Muço Boçi. Çfarë ka humbur? Me një volet brekullueshme. Nuk gjendot katër këndshin e portës. Teksa. Shtohet tani reshit e shiut. Pra në golit fitores, të uta me Muço Boçin. Balaj, Matuti. Një thje Matuti, zhvendoset mirë, të ke majta, godet Matuti, përmëndon jashtë. Pa vetën të gëzon dhe pa fund vetëm 2 minuta sa pasi kështë jurën fushtë e lojës. Një gol që anulluar për një prekje topi me dorë të vetë futbolistit.
sigurisht ta. Poçi. Topi kthyer prapa Tafas. Me këtë top të gjatë. Stojanović. Dodaj. Mbyll mirë Loci. Kruja. Remiliano Vilën. Ka pa mundur të mbaj topin. Edhe energjit vinë drejt fundit. Edhe 3 minuta që të mbyllet ky takim. Matuti. Mala. I thjesht Sat Mala. Provon të majtën. Mbi traun e portës e Sat Mala. Nga më të mirët për Vllaznin fushën e lojës sot Sat Mala. Gjithë mjaft mirë Bajrami, mbri për para, mbron, por e ka dorëzuar topin, rivel nga vjansore, të shojmë edhe këtë shansë për Teutën. Të duke të rukam më shumë dëshirë për të fituar sot, në po që Vllaznia i falet një aksionit shpejt në një kundër sulmi. Ka dalë topi jashtë, edhe 2 minuta. Bala, pas Beqja, Dodaj, me topin këmë, gjithje Dodaj, nërin Ledio Beqja dhe më pas goditin nga këndi për skuadrën e Vllaznis, e kanë dhe ata tani një tjetër shansë, duan të dyja, të fitojnë, nuk pajtohen me këtë pikë që po marrin sot, edhe 1 minutë lojë. Lartë topi me kukë, Bekim Balaj! Bekim Balaj! Minuta e 95! Realizon Vllaznia! Bekim Balaj! Në fundin e takimit, në shansin e fundit për Vllaznin, realizon Bekim Balaj! Goli 4 në këtë kampionat, por absolutisht një nga më të rëndësishmit. Një goditje nga këndi dhe Balaj kërcen më lartë nga të gjithë për të quar topi në rjetë. Ndëshkohet në fund skuadra e Teutës. Shihen edhe njërë tjetër me kokë Balaj. Ani merë avantajin. Nuk besoj se ka dyshime për sa takon këtij momenti nga këndi krosi dhe goli kapitenit Bekim Balaj. Dy me një Vllaznia udhëheq në Niko Dovana. Besoj do të luhet edhe të paktën 30 sekonda do të luhet, ndoshta edhe 1 minutë. Loci. Stojanović. Loci me kokë. Toma. Lërgën topin Gurishta. Kemi të bëjmë me këtë rivënje.
portieri Tafa tani. Provon nxjerr me një top të gjatë përpara skuadrën, ndërhyr Melos Bajrami, Riveni Ansore edhe një herë Teuta. Jemi në minutën e 97. Kotobelli e lëshon përpara topin. Ka ndërhyr Gurishta dhe vjen këtu Vërshëllima e trefisht. Fiton Vllaznia në Niko Dovana 1-2 me golin e Bekim Balaj të minutën 95. Në një pjesë të dytë ku Vllaznia vuajti jashtë zakonisht shumë. Ky është goli që vendosi fatin e takimit. Fiton Vllaznia me golat e Satmalës në pjesën e parë. Barazoi Salena Sër për skuadrën e Teutës në fillimin e pjesës dytë, dhe më pas Balaj në minutën 95 kur Teuta kishte qenë në 2-3 momente pranë golit të avantajit, pa mund do të shnoj dhe shtylla u bë pengesë një moment, arrin që të godas duke gjynjëzuar kështu Teutën. Fiton Vllaznia, mund të se fituar dhe Teuta. Vllaznia merë 3 pikët, fitoria 2 radhazi brënda 4 ditve dhe është me pik të barabarta me Ignate në krye të klasifikimit. Ndërko që festa është tëra shkodranme, ne do të ndajemi nga Niko Dovana për të vijuar me super golin e Dykerta Sakos në fituarit e saj dhe pa humbur dhe intervistat e trajnerit, e trajnerve dhe lojtarve të këtij takimi. Miruta Kopshim.